asgjë më pak se pavarësia. Presidenti i Kosovës Ibrahim Rugova e ka bërë të qartë se kosovarët do të pranojnë vetëm pavarësinë plot, çka do të përbënte dhe zgjidhjen më të mirë për të gjithë shqiptarët në rajon. Prishtina zyrtare ka nisur tashmë përgatitjet për negociatat, ndërsa komuniteti ndërkombëtar pritet i jap okein çështjes së statusit. Qëndrimi se pavarësia e Kosovës nuk do të negociohet, pritet të përforcohet javën e ardhshme dhe përmes miratimit të një rezolute në parlament, teksti së cilës akoma paartohet nga subjektet kryesorë politik në vend. Vetë sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara Kofi Annan la të kuptohet një ditë më parë se do të rekomandojë shumë shpejt fillimin e bisedimeve mbi statusin e ardhshëm të Kosovës. Një ditë pas dorëzimit të raportit mbi përparimet e Kosovës, Annan u duk në fjalën e tij i prirur drejt një përfundimi pozitiv të çështjes së Kosovës.